është 6 marsi sot zonë dhe zotri, në gjithë teritorin e Republikës sot do të bën homazhe tek varrezat e të rënve për lirinë e Kosovës, natyrisht baza bërthama, gjithçka nis në prekazat aty ku edhe nisi në fakt kushtrimi i luftës për liri. Ati kemi gazetarën tonë që do të na njohë dhe me agendën e ditës së sotme, siç edhe dini për çdo vjet në patronatin e institucioneve të Republikës së Kosovës organizohet Evropeja e Ushtrisë Qlirimtare të Kosovës, ka një zgjedhje në fakt me seancën solemne të Kuvendit të Republikës, ka vazhduar edhe me parakalimin e forcës së sigurisë së Kosovës dhe do të vazhdojë sot me të tjera aktivitete. Lidhemi më një herë me prekazin. Atje kemi kolegën tonë, gazetarën Arbresha Berisha, që e ka tashmë agjendën e aktiviteteve që do ndodhin sot në prekaz dhe në përgjithësi për të shënuar pra se jemi brenda ditëve të epopesë UÇK-s, 5, 6 dhe 7 marsi janë të mbushura me aktivitete, apo jo, edhe në Skënderaj, edhe në Drenic, gjithandej, por edhe në kryeqendër të organizuar nga institucionet qëndrore. Mirë Arbresh, mirë mëngjesi. Të përshëndesim Arbresh. Mirë mëngjesi edhe për juve në studio. Atëherë, Arbresh, cilat janë informacionet, cila është agenda për ditën e sotme? Po, atëherë, që nga orët e hershme të mëngjesit të sotëm për shënimin e epopesë ushtrisë qlirimtare të Kosovës, 10 qytetarë kanë ardhur për të bërë homazhe këtu në prekaz, pak më parë pam edhe përfaqësues të sindikatës së bashkuar të arsimit, shkencës dhe kulturës, që bën homazhe pra të kryesuar nga kryetari i saj, Raman Jashari, ndërsa duke filluar nga ora 9:30, homazhe do të bëjnë edhe nga komuna e Skënderajt, nga e cila kam paraparë që në orën 10 të zbulojnë bustin e Sala dhe Hamit Jashari këtu në prekaz. Ndërkaq nga ora 10, homazhe në kompleksin Adem Jashari në prekaz do të bëjnë edhe krerët e shtetit, pra Presidentja Vjosa Osmani e shoqëruan nga Kryeministri Albin Kurti dhe Kryeparlamentari Glauk Konjuca. Sigurisht që gjatë ditës presim që homazhe të bëjnë edhe akter tjerë politik e po ashtu edhe akter të fushave tjera e qytetar. Në shënimin e epopesë ushtrisë qlirimtare të Kosovës, institucionet, pra qeveria e Kosovës, ka paraparë një sër aktivitetesh. Aktivitetet kanë filluar qysh nga dita e djeshme, ndërsa e gjithë kjo epopeja e ushtrisë qlirimtare të Kosovës do të përmbyllet, gjitha aktivitetet do të përmbyllen nesër sigurisht edhe me ndezjen e flakadanëve të lirisë këtu në prekaz. Momentalisht ka pak qytetarë në prekaz, por që sigurisht që gjatë ditës presim që numri i qytetarëve, si kur çdo vit tjetër që do të bëjnë homazhe këtu, të jetë i madhë. Ndërsa aktivitetet tjera në shënim të epopesës ushtrisë qlirimtare të Kosovës janë paraparë edhe në kryeqytet e po ashtu edhe në komuna tjera ku ora e parë mësimore pra është mbajtur në shënim të kësaj dite. Pra momentalisht kjo është agjenda që kemi sidomos nga prekazin, ndërkaq sigurisht për çdo aktivitet tjetër që do të organizohet gjatë ditës, do t'i informojmë qytetarët edhe në edicionet e tjera. Nëse nuk keni ndonjë pyetje, unë linjën mund ta kaloj tek ju në studio. E mirë, sigurisht Arbresh do t'jesh atje edhe do t'i përcjellësh këto aktivitete që ndodhin edhe po besoj edhe në edicionet tjera informative në programin e RTK që do t'jetë. Në vazhdim do t'i marrim informacionet nga ti dhe ekipi që po të shoqëron. Faleminderit shumë. Faleminderit.